por po kështu për mbulimin e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, që nga orët e para, para nisjes së tij, e deri në mbylljet e kuvendit, për cilin sot në radhë parë i drejtoj drejt për së drejti, duke qenë që s'kam patur mundësi për shkak të aktivitetit politik, më pas edhe personalisht, një falënderim nga zemra të 5.004 delegatëve të kuvendit kombëtar, të cilët të mbledhur sot në Tiranë, pasi morën pjesë në një diskutim dhe një debat hapur, në një shkëmbim mendimesh të ndryshme, me lirit plot, me përgjegjësit madhe ndaj fateve të demokracisë, të Shqipërisë dhe të kombit shqiptar, si që ka për detyrë çdo kush që i thot vetes demokrat me apo ka, pa kartën antarësisë, vendosën me votën e tyre. Dua t'i falenderoj përfaqësuesit e demokratëve, delegatët e kuvendit kombëtar, 5.400 prej cilëve sot, me praninë e tyre, përkundër të gjithë punës, të gjithë presionit psikologjik dhe gjithanshëm, erdhën, umblodhën, vendosën, zgjodhën të ardhmen, mbyllëm një kapitull me të shkuarën dhe vendosëm të ecim përpara, për Partinë Demokratike, për demokracinë dhe mbi gjitha për Shqipërinë dhe për shqiptarët, nderime dhe falënderime të nderuar delegat të kuvendit Partisë Demokratike. E bëm të sepse shqiptarët prisnin nga ne ndryshimin me 25 prill, ndryshimin e mohuar nga masakra zgjedhore, e presin ndryshimin edhe më shumë nga ne sot. Sot, mbarë shqiptarët, në Shqipëri dhe kudo, ka marrë mesazhe edhe nga Kosova, edhe nga vëllezërit dhe motrat tona në Maqedoninë e Veriut, e kudo ku jetojnë në Ballkan e në diaspor, pan se si demokratët zgjedhin me qytetari dhe fisnikëri interesin kombëtar, interesat e shqiptarve, zgjedhin rrugën drejt ardhmes, zgjedhin të lëm pas hijet e të shkuarës. Sot Partia Demokratike është pastruar nga hijet e të shkuarës, është më pranë qytetarve dhe problemeve të tyre. Për këtë arsye kemi jetësuar në statutin tonë dhe jemi e para parti politike në Shqipërinë dhe në ndjenin time në Ballkan, që jetësojmë aleancën me qytetarët për rikthimin e demokracisë, tashmë si një organ, si një institucion të Partisë Demokratike, me qëllim nxjerrjen e vendit nga kriza shumë planshe, me qëllim për të kthyer normalitetin në vend, dhe për të kryer, për mes zgjedhjeve të lira të ndeshme, jo vetëm largimin e klikës dhe regjimit që rrinë në pushtet, me votat vjedhura për të vazhduar të varfroj Shqipërinë dhe Shqiptarët, por për të mundësuar pikrisht reformat e thella, që do t'japin fund armikut të mirëqenjes, armikut të siguris së Shqiptarëve dhe familjeve tyre, që është korrupsioni dhe lidhja e politikës me krimin. Ky është fokusi ynë. Ka qenë fokusi ynë në gjitha betejat që kemi nisur që nga dekriminalizimi. Është fokusi ynë në betejën e nisur në parlament me vetingun e politikanëve, është vendosmëria jonë e shpallur përmes vendimeve të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike për t'i shërbyer Shqipërisë dhe shqiptarëve me hapin e parë luftën totale deri në fitore kundër korrupsionit qeveritar dhe kthimin e Shqipërisë në shinat e normalitetit. Ju falënderit, i hapur për pyetjet tuaja. Transparencë plot është zotimi për çdo hap të këtij procesi, kështu ka qenë, kështu do të jetë edhe nesër, siç u bë ditur nga sekretariati identiteti i çdo
dhe secilit prej 5.004 zonjave dhe zotrive që dhe një herë me këtë rast duhet ju shpreh nga zemra falënderimet e mia për pjesëmarrjen në punimet e kuvendit kombëtar. Mes punëve të mia të ndryshme para hyrjes time në politik, regjistroj disa profesione duke përfshirë edhe atë të kamaririt, pa atë të konsierzhit se kam bërë ndonjëherë. Kështu që nesër para çdo shqiptari do të hidhet poshtë çdo trillim duke bërë transparent emrat e 5.004 delegatëve që ishin pranishëm dhe që i falenderoj dhe njërë nga zemra. Pyetja tjetër. Me qetësi, ju lutem. E para punës, do të dëgjojmë pyetjen, se unë posë dëgjojmë pyetjen, nuk jam do të përgjigje. E dyta, shkëputja nga mentaliteti vjetër, do të thotë respektojmë çdo gazetar dhe çdo gazetare, në veçanti, kur s'na pëlqen pyetja. Lutem. Hë? Po, s'është zakon i keq, është zakon demokratik. Me që i përdorim një fjalë të madhe si që është legjitimiteti, le t'ju a themi shqiptarve farhapur, çfarë është legjitimiteti? Se për legjitimitet po luftojmë, për legjitimitet po përballemi me Edi Ramën, po i themi që ketë 8 vjetë që qeverisë pa legjitimitet, po i themi që 2017 e more me banda me bandit, ta nxorën përgjimet e dosjes 339, ta nxorën përgjimet manipulimin e zgjedhjeve Dibrës të 184-s. Për legjitimitet dhe rikthim legjitimitet, morëm masën ekstreme politike ndaj parlamentit të dalë nga këto procese. Kemi thënë dhe i qëndroj që rezultati i shpalur nga KQZ-ja i 25 prillit nuk përfaqëson rezultat legjitim. Kemi thënë që jemi në atë parlament për një arsye, për të rikthyer legjitimitetin dhe demokracinë. Por legjitimiteti dhe demokracia nuk janë thjesht numri njerëzve që dikush arrin të mbledh në një moment caktuar për një çështje. Është procesi. Legjitimiteti buron nga procesi. Sepse në qofse në Shqipëri Edi Rama sjell një numër të madh shtetasish të huaj që nuk kanë të drejtën të votojnë dhe mbush kutit me votat e tyre, kjo nuk e bën një kryeminist legjitim. Sot Partia Demokratike ka patur vetëm një aktivitet politik, kuvendin kombëtar të thirrur sipas kushtetutës së saj. Kushtetuta jonë, që quhet statuti i Partisë Demokratike, i votuar edhe me votën e Sali Berishës në 17 korrik të këtij viti, parashikon qartë që sot ka ndodhur vetëm një aktivitet politik i Partisë Demokratike, kuvendi kombëtar i cili ka marrë vendimet me votën e 5.004 delegatëve. Gjithçka tjetër mund të ketë qenë mirë për disa njerëz që kanë dashur të dalin të shprehen në një mendim, mund të ketë qenë edhe më mirë për konsumin e disa prej kafeneve apo restoranteve ku ka ndodhur prenotime, ka pasur dhe ndonjë dëm, siç më thonë që pas ka pasur një dëm ndaj veturës që merr Partia Demokratike me qera për kryetarin, po në fundit këto janë dëme kolaterale dhe e vetmja gjë që mund të them është që të thrasësh referendum që do sjellësh, do hipësh në pushtet dhe të hipësh në veturën e kryetarit Partisë Demokratike është paksa tallje me demokratët. Jam i bindur që demokratët e kuptojnë si tillë, ndaj nëse nesër do të kemi një tjetër referendum kundër sekretarit Blinken për ta shkarkuar atë, pas nesër për të shkarkuar presidentin Biden dhe pas nesër ndonjë tjetër referendum të kësaj natyre, të gjithë e kuptojmë që kjo është një tallje e madhe dhe ndonëse ne kemi bërë ndarjen me të kaluarën, prapse prap
kjo nuk më shtiron nga keqardhja për nivelin kaq poshtë ku ka rënë i Zoti i tashtuquytur referendum. Sot Partia Demokratike ka patur një dhe vetëm një aktivitet, Kuvendi Kombëtar. Faleminderit 5004 delegatëve, vendimet janë qarta, ato do të zbatohen. Jo, lutem, jo. Nuk ka dy parti, ka një parti demokratike që sot kishte kuvendin kombëtar, kjo është vetëm një ngjarje politike e Partisë Demokratike sot, faleminderit 504 delegatëve. Me radhë, të gjithë do marrin fjalën. Juna, po. Po. Këta dy personat me maska, njëri është i Reneas, tjetëri është i Gardës, pas po i marrin vesh kush është i Reneas e kush është i Gardës. Jo, një moment. Ky këtu më duket është i Reneas, ky këtu duhet jetë i Gardës. Akoma se kemi zgjidhur se kush është i Reneas, kush është i Gardës. Tani, me që po na e ktheni këtë pjesë, edhe nga njerë bën mirë, gjanëm edhe për qytetarët, që ka filluar të, kjo kishte filluar të imponoshte qytetarëve dhe si pun stresi. Mirë është qlirojnë pak në stresin. Njerë tha personat armatosur. Herën e kaluar ka personat armatosur. Sot ka thënë që pas ka pas Reneja. Nesë do thotë që ka Marinsa. Partia Demokratike nuk ka nevoj. As për Renejan, as për Garden. Partia Demokratike është shtëpia liris, është shtëpia e demokratve, dhe është zemra, pasioni, vlera dhe parimet e demokratve që e mbajnë bashk, e mbajnë sigur dhe të përgatitur për çdo situatë, dhe për t'ju përgjigjur çdo situatë. Urdhëro? Edhe një herë lutem përsëritje pyetjen. Se kuptoj fjalën, a do të ndaj Selin me të? A do lejoni Sali Berishën? Okej. Sali Berisha është përjashtuar tashmë si antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, si antar i Këshillit Kombëtar, për shkak të vendimit kuvendit kombëtar, rrugët e Sali Berishës me organet drejtuese të Partisë Demokratike janë të ndara. Me veprimet e tij është vetë përjashtuar. Detyra jonë nuk është merremi me të. Sa herë hip e zbrit shkallët Sali Berisha nga Selia, është puna ti. Detyra jonë është që çdo demokrat që ka interesat e Partisë Demokratike dhe sakrificën e ti apo të saj të shenjtë, të jetë i bashkuar ndaj kundështarit ton të vetëm, që është regjimi Edi Ramës, burimi gjitha të këqijave. Në ditë të ardhme, Sali Berisha mund të hip shkallëve, mund të zbresë shkallëve, mund thras protesta kundër Blinkenit, kundër kujdo që mendon ai, mund krijoj celula e organizata me orientim anti-amerikan, mund bëj çfarë të dëshiroj, por ai nuk do të jetë më pjesë e organeve drejtuese të Partisë Demokratike. Është i përjashtuar për shkak të vendimit të kuvendit kombëtar nga këto organe. A do të jetë antar deri në momentin që të gjykohet se a i dëmton rënd interesat politike dhe elektorale, po deri tani sjellja ti është thjesht sjellje qesharake. Shfokusimi që i ka bërë betejës deri tanishme, pa diskutim, është i dëmshëm. Por prandaj kemi qenë në këtë takim, dhe vendimi që kemi marrë është ky. Mos lejojmë më shfokusim, por të fokusojmë gjitha energjitë tona, të organizojmë të gjithë potencialin e jashtëzakonshëm mahnitës njerëzor që kjo parti ka anën banë Shqipërisë, dhe të përgatisim betejën frontale me regjimin që po ja bën jetën ferr shqiptarëve me qeverinë e Edi Ramës.
reformat që kemi nisur Partinë Demokratike mundsojnë jo vetëm afrimin e gjithë demokratëve që ndajnë të njëjtin qëllim, po dhe afrimin atyre që nuk janë apo as nuk duan të jenë pjesë e Partisë Demokratike për të njëjtin qëllim. Dhe qëllimi është i qartë. Të japim fund një orë më parë gjendjes ku ndodhet Shqipëria. Pa demokraci. Me një parlament me legjitimitet të cunguar nga masakra zgjedhore. Me gjykatat paralizuara. Me media të kapura. Me një grusht oligarkësh që bëjnë ligjet, në vend që ligjit ta bëjë sovrani që janë qytetarët e Shqipërisë. Me një ekonomi në krizë. Kushdo që bashkohet në këtë qëllim, me apo pa tesërën e Partisë Demokratike, është natyrshëm në krahun tonë dhe ne jemi në krahun e tyre. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike ka folur qartë. Hallet e Sali Berishës janë hallet e Sali Berishës. Hallet e demokratëve, që janë të njëjta me hallet e shqiptarëve, janë të tjera. Janë hallet krejt të tjera. Dhe po, referendumi do të përdoret si një mjet për të arritur qëllimet tona politike, reform kushtetuse, reform sistemit zgjedhor, sistemit të gjithë sistemit zgjedhor, reform të ndarjes territoriale, decentralizimit, ndarjet dhe balancimit të pushteteve, gjithçka ku qytetarët duhet të shprehen. Dhe për këtë gjë e parë që duhet bëjmë është që mundësojmë qytetarëve të shprehen direkt, drejt për drejt me votën e tyre dhe vota e tyre të jetë e lirë dhe e pakërcënuar. Ky është misioni që qëndron para demokratëve dhe jo tollovitjet të cilat nisën në kafene dhe qebaptore në mëngjes dhe përfunduan me hipjen mbi veturën me qira të kryetarit të Partisë Demokratike. Dy kampet janë vetëm në kokën tuaj. Partia Demokratike është një. Partia Demokratike është një dhe bashkohet në një qëllim, largimin e Edi Ramës. Është dikush që ka diçka më të rëndësishme se largimin e Edi Ramës, veten e tij. Dhe për veten e tij i është imponuar për një kohë tepër gjatë demokratëve. 5.400 delegat në Kuvendin Kombëtar folën sot qartë. Partia është shkëputur nga ardhmja e nga shkuara, partia ka zgjedhur të ardhmen. Partia është e çliruar nga hijetet e shkuarës dhe pa diskutim kjo do të thotë që ne do të vazhdojmë të veprojmë me një mentalitet të ri, të ndryshëm nga i të shkuarës, jo konfliktual, jo që kërkon konfliktin, aq pak konflikt me demokratët, por kushdo që instrumentalizohet, në veçantia ata nga bota e errët, apo nga bota e interesave të shkuara apo të sotme, dhe lidhet me këto fije, me këtë individ që të përçajë demokratët, do të gjej Partinë Demokratike gjithmonë të përgatitur për çdo situatë. Sipas procedurave të parashikuara në statutin e Partisë Demokratike dhe në rregulloren për mbledhjen e Kuvendit Kombëtar. Çështja e inceneratorëve, faleminderit që e sollën vëmendje, e cila për fat të keq me gjithë përpjekjet tona mbi njerëzore, disa vjeçare, po edhe të kësaj jave vazhdon dhe fshihet apo ngrihet, në kuptimin ngrin, në ka shumë vështirësi të transmetohet drejt opinionit publik, është çështja e cila në një vend normal duhet sot kishim një kryeministër dorëhequr dhe të paktën të dorëhequr, ndoshta para drejtësisë bashkë me ministrat e tij kryesor. Ndaj nuk do t'i ndahemi kësaj çështje. Jemi ne që kemi kërkuar dhe kemi ngritur komisionin për hetimin e kësaj afere. Pasi kishim depozituar në SPAK kërkesat që çuan në prangosjen e njërit prej ministrave, jemi ne që do ta çojmë këtë betejë deri në fund. Të dhënat zyrtare që kemi kërkuar, dëshmitë që do të mbledhim, të dhënat tjera që disponojmë, mbështetja pa kushte që i kemi dhënë këtij hetimi,
janë disa nga arsyet pse kjo afer më në fund nisi të hetoj. Ndaj dhe njerë duke shprehur mbështetjet plot për hetimin dhe shkuarjen deri në fund kësaj afere, ju siguroj që nuk do të ndalemi dersa personi më i lartë në detyrë që në bindjen tonë, si pas fakteve dokumentave që disponojmë, është vetë kryeministri dhe deri tek personi më i ulët, të japim përgjegjësi para shqiptarve. Kanë vjedhur parat e bukës së gojës së voklushve të shqiptarve. Kanë vjedhur parat që i mbledhin me TVSH, me taksa, me faturat e kripura të ujit dhe dritave dhe ja kanë dhënë një grushti mafiozësh me llogari offshore. Kanë me emra pasireve fshihen politikan, pra kanë bërë dhe pastrimin e parave këtë proces, ndërkohë që diqnin plerat në mes të firit, të kavajës, të shijakut, të krujës e qyteteve tjera të Shqipërisë që detyronin pastaj që këto bashki t'i qonin ato kacidhe që mblidhin nga qytetarët për të paguar këta mafios. Në cilin vend ndodh kjo, pa që e më përgjegjës të paktën politikisht kryeministri. Prandaj kësaj afere do t'i shkojmë deri në fund me gjitha format dhe mjetet. Është e kotë të insistoni në diçka që është e qartë për çdo demokrat. Sot Partia Demokratike ka patur vetëm një aktivitet politik. Aktiviteti vetëm politik që Partia Demokratike ka patur sot ka qenë kuvendi kombëtar. 5.004 delegat kanë folur qartë, kanë zgjedhur të ardhmen, kanë zgjedhur të shkëputemi nga e shkuara, jo vetëm për hirë dhe për interesin tonë si demokrat, po për hirë të Shqipërisë dhe të shpresave të shqiptarve për ndryshim që askush tjetër nuk i mishëron përveç Partisë Demokratike e aq më shumë Partisë Demokratike të çliruar nga hijet e të shkuarës. Nuk janë çështje që dua t'i rikthehem, janë çështje që i kam cekur në parim edhe gjatë fjalës time. E vërteta është ajo që është, një pjesë e mirë është thënë, por jo e gjitha, por pjesa që i takon të shkuarës, letë mbetet të ke shkuara. Për para, kemi të ardhmen, me të shkuarën undam sot, një herë e përgjithmonë. Është qesharake që dikush pasi është pallur non grata, pasi është dhënë shansi të tërhiqet me nder dhe dinjitet, nuk arrin dot të ruaj grintën, nuk arrin dot të ruaj edhe fien më të fundit dinjitetin njerëzor dhe kalon në kërcënime ndaj deputetëve të Partisë Demokratike. Ndoshta s'është dashë qesharake, në fakt kur i mendon ndoshta kështu ka qenë. Dhe ndoshta për një kohë gjatë ne përfshirë dhe mua, kemi qenë maska një sjellje të tillë. Por kjo tashmë ka marrë fund, Yujin. Sali Berisha është e shkuara. Ne jemi shkëputur nga kjo shkuar. Për çdo demokrat që kërkon t'i bashkohet betejës kundër regjimit Edi Ramës, si imperativ kombëtar, jam gati të bëj gjithçka në dorën time dhe jam i bindur që këtu shpreh edhe ndjesinë dhe mendimin të gjithë bashkëpunëtorëve të mi të kryesisë Partisë Demokratike, që po kështu është shprehur me votë, të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, që është shprehur me votë, dhe të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike,
5004 delegatët e cilit u shprehen me vot. Nuk ka asë njëherë pyetje të gabuar, po ka kohë të gabuar. Është një pyetje që ka marrë përgjigjen me 10 herë, po përjapim dhe për këtë herë, dhe për sonde. Asnjë kryetar i Partisë Demokratike, kushdo që të jetë, nuk ka pse të japi dorëheqje kur shpallet Sali Berisha non grata. Dorëheqjen duhet ta jepte Sali Berisha që të ruante në radhë parë dinjitetin e vet siç premtoi, në radhë dytë Partinë Demokratike nga kostot e pamerituara që jep demokratëve që kanë sakrifikuar kaq shumë edhe për të. Por a i vendosi rrugën që vendosi dhe Partia Demokratike mori vendimet që kishte për të marrë në nivelin e kryesisë, këshillit kombëtar dhe kuvendit kombëtar. Ndaj, tani gjithë fokusi i ynë nuk do tjetë e shkuara, nuk do tjetë ai, por do tjetë e ardhmja shqiptarve. Dhe ne kemi një pengesë të madhe për balë, për të hapë rrugën, për të ardhmën e shqiptarve, që është një regjim i korruptuar, qeveria më e korruptuar e Europës. Gjysma e cilës në një vend normal sot duhet ishte në paraburgimin e spakut. Ne do të luftojmë që Shqipëria të kthehet në një vend normal, dhe vend normal do të thotë një vend me mirëqenie. Nuk i duam atje, sepse janë kundështarët tanë politik, e kanë vendin atje, sepse janë armiqt e mirëqenies së shqiptarve. Me ta e kemi betejën, dhe sigur të tjeni ju, dhe kushdo tjetër që akoma nuk e kishte dëgjuar përgjigjen, nuk kam ndërmend të tërhiqem 1 milimetër nga kjo betejë dhe nga përgjegjësia me cilën më kanë ngarkuar demokratët me një antar një vot për t'i prirë kësaj betejë deri në fitore. E para punës ka një standard vendosur prekohësh në vende ku autokracia vjedh zgjedhjet. Dhe ky standard është që zgjedhjet e vjedhura nuk pranohen, por luftohet që demokracia të kthehet. Kjo është ajo për cilën kam kërkuar, rikërkuar besimin e demokratëve. Kjo është ajo për cilën më është dhënë besimi i demokratëve në mënyrë plebishitare me 13 qershor. Unë jam në kryet kësaj betaje. Kryesia, Këshilli Kombëtar, Kuvendi Kombëtar, demokratët janë në kryet kësaj betaje, ju bëj thirrje edhe ju, të jeni bashkë me ne në këtë betejë, si gazetar, si intelektual, si qytetar të lirë, sepse rruga e vetme për ta çliruar Shqipërinë nuk është ajo e shkatërimit apo dorëheqjeve të opozitës, kjo është rruga e Vladimir Putinit, nuk mund të jetë rruga e Shqipërisë drejt Europës. Unë jam detyrën time për cilën kam kërkuar besimin dhe për cilin jam betuar se do të trajtoj me shenjë të ri këtë besim. Në këtë detyrë janë të gjithë demokratët, në këtë detyrë ftoj sot gjithë shoqërinë na bashkohet, sepse jemi një shumicë absolute përballë një pakice të cilën mund dhe do ta largojmë me vendosmërinë e zemrave tona. Edhe njëherë duhet t'ju bëj të qartë, edhe për kulturë demokratike, që nuk ka sot asnjë proces Partia Demokratike përveç kuvendit kombëtar, ku morën pjesë 5004 delegatë. Gjithçka tjetër ishte pretekst për të hipur mbi veturë. Nuk jo marë për keq, se kam hipur gjatë gjithë fushatës, siç keni parë, mbi kafanon e veturës. Kështu që të rini të qetë, dëmi i vetëm i kësaj të lovitje të sot me që u bë për të shfokusuar vëmendje nga një ngjarje madhore politike dhe e vetëm një ngjarje politike Partisë Demokratike që ishte kuvendi kombëtar, ishte hipja mbi kafano. Po nga që kam hipe dhe vetë mbi kafano, më duket se edhe këtës në embulen sigurimet astrit. Po që gritë, se mund dhe mos të gritë, apo e gritë sa unë gjatë fushatës.
Natën e mirë.